Keq kom hek, njëherë, domethënë i kam marrë një tub, djeç, edhe kena hi në kufi të Kroacisë. Prej 7 mëngjesit, te këta janë 3 mramje, që s'o nalë shiu kurrë. Kurrë shiu nalë nuk është, nala vëllaz. Edhe i kam thënë aty në djemve, thash: "Djemve, thash, pak bashkë të qytetit, thash, duhet me shku një shtëpi, thash, me i pa tjetër, se thash, duhet mu pastru, thash, kështu me vëllaz në qytet, s'quhet. Nëse na nxon." Kam shku, kam i një shtëpi, e kam pa një traktor, dhe më thonë se e kanë shu vendin, pra atë ditë, këtu afër kufinit të Bosnës dhe Serbisë, krejt, hec. I aty kam pa një traktor, bari në rëta, a të marrësh. Edhe i mlu me një farë tepi i traktori, dita se kërkur së është, shkoj e shty derën me ka. Tam, i mra, edhe munona me, s'kish pas struj, kishin pas strujën e nalë. Munova me lidhë strujën, pa kishin pas shkoqë edhe në bande, se po hinat edhe dhe sahati, u fshim tani me sllamarica t'jarë.